Përshëndetje miq. Ka herë qose një gjoni, do më thënë, anglisht është brain fog, do më thënë mjegulla trurit, do më thënë, e blokon truni edhe nuk mund ta menoni, ose një gjoni keq veten, ka herë një gjoni dhimja mas koket, ose ka herë, si më thënë, një gjoni si tension, si blokim të pjesa koka, ose gushtim frymare, ose ranim të gjoksa, edhe nuk dini ka vjen. E bani një test thjesht vogël, miq, e munoni me prej i thë te gjoksi, edhe shkoni krah djathtas sa më shumë. E ktheni vend prap, pozicione flektare, edhe shkoni krah tjetër këtu. Qose e ndëgjoni një shesim mrapa te muskuli ose qose nuk mundeni me sjell kokën tamam si duhet te dy krah njësoj, do më thënë mund të jetë një shesim të kosat, të unazat, ose unazat të qafës, ose unazat midis shpatullave. Për këtë kjo është thjesht një si tip test i vogël, mund ta kuptosh bela s'ke dhimbje, bela s'ke asgjë, për thjesht ka vjen ky shesimi, ky ranim gjoksi, ky gushtim frymare, ose ky mjegull i trurit, do më thënë se është ka herë vjen bllokon truni, koka, nuk mundesh me menu, nuk do të më bë asgjë. Si bllokon si njëra, adin ata kompjutra vjetër, kur garkoshin shumë ose kur ishte një virus te kompjutri, edhe që një ekran blu, mavi, edhe nuk vazhdohesh asgjë, restartohesh kompjutri si atë punë. Mund të jetë një shesim të kurizi edhe mund të bash një ngjarje gjë me kuptu që është problemi. Kjo është testi i vogël. Ditën e mirë edhe mirupafshim.